Pas shqetësimit në rritje të qytetarëve grek, por edhe reagimeve të ashpra brenda partisë së tij, Kryeministri Tsipras deklaroi se Greqia nuk do të pranojë kthimin në masat shtrënguese. Në një intervistë për Ethnos, shefi qeverisë shpreh se Chelsea për një kompromis me kreditorët është të pranohet se politika më pashme e masave ekstreme ka dështuar jo vetëm në Greqi, por në të gjithë Europën. Politikat e ndihmës për 5 vitet e fundit sipas tij kanë çuar në recesion, rritje të papunësisë dhe krizë humanitare. Tsipras ta prerë se pavarësisht pengesave që mund të hasen gjatë negociatave, Athina nuk do të kthehet masave të ashpra. Ndërsa nis një tjetër javë diskutimesh teknike me kreditorët për progresin e reformave të deritanishme, Tsipras është optimist se në samitin e BE-s që do të mbahet më 19 dhe 20 mars, do të gjendet një zgjidhje politike.